Uniformat blu punojnë në mbingarkes, pa karburant, pa shpërblim bi orët suplementare dhe dietat. Alarmi jepet nga kryetari i sindikatës së policisë së shtetit, Sadetin Fishta. Në një intervist për Ani Report, kryetari i sindikatës së punojnësve të policisë, i bie këmbanësë alarmit për situatën alarmante të krimit dhe realitetin e vështirë në të cilin gjenden uniformat blu. Ndër të tjera, kryesindikalisti ka ngritur zërin edhe për 240 shkarkimet nga policia e shtetit, ku shumë punonjës policie do të humbin vendin e tyre të punës, sepse nuk kanë kaluar testimin. Gracia kryekomisarit nga ka shoku gjithë, jo vetëm punojës të policisë, në gjithë dhe andim, por edhe në si sindikat. Kjo ngjarje nuk do të që punojës të policisë, i dekorajohen nga kundër përgjigja që po i bën krimi, veçanti dhe krimi organizuar në, që është prezent. Njëkohësisht i kërkojmë edhe gjykatës edhe prokurisë që tjetë edhe ato tjenë në nivelin e këtyre forcave, në punën që kryjnë dhe sakrificat që po bëjnë. Është rasti që mund të apohoj edhe i herë, ripohoj, që janë 228 punojës policie të rënë krye detyrës. Si pas Sadetin Fishtës, vrasja e kryemisar Adem Tahiraj tregon qartë se krimi është agresiv, ndërsa policia e shtetit po kalon momente kritike për sa i përket kushteve të punës dhe se pangritjen e gjykatës dhe prokurorisë në nivelin e duhur në luftën përballë krimit, policia do të humbe vetme. Ka ardhur informacioni tek sindikata, dim që deri tani nuk ka në rrugën administrative asnjë dokument që kanë filluar procedurat të hetimit, por të gjitha këto janë me gojë. I pyetur për hetimin administrativ të punonjësve të komisariatit nr. 1, pasi u godit me miell eksorta e kryeministrit, Fishta thotë se zyrtarisht nuk na është komunikuar me shkresa ky hetim. Edhe te kryeministri për këto, edhe te ministri Brendshëm, ministri Financave, të cilat për këtë vit nga janari e këtej nuk akoma nuk janë paguar dietat. Pra është një problem shumë imprest të cilë. Që kjo për ne është e para dhe që qeveria duhet në rrymë, sepse këtu preket buxheti familjar. Mund të them me bindje shërbimet e policisë kriminale apo të inspektorëve të rendit apo inspektorët e krimeve që kanë një mbingarkesë të jashtëzakonshme për shkak të situatave që ju krijohen brenda sektorit që mbulojnë. Edhe puna në terren e punojtë të policisë ka pas vështësitë e veta për shkak të mungesës së karburantit. Çështja e orëve shtesë, kushteve të punës, mbingarkesës në orare, karburantit të munguar dhe dietave ka qenë gjithmonë një problem i pasgjitur për policinë shqiptare. Për këto probleme, Fishta shprehet se janë drejtuar kryeministrit dhe ministrave të linjës, por ende prej janarit të vitit 2012 nuk kanë përgjigje.